Edhe nëse zbehen luftën, Serbin s'kanë me mujtë mi këthuj. Ata që e dojnë Serbin, kanë me mujtë më shku në Serbin. Kur zhjo ma shumë. Thojnë, për këdhemi jo petë lufta, thojnë që tri mi fol. A mi fol të këpuca. Mi folin në sa gjinu me. Kure kam ka të katërët në dhe, se mi fola? I shola si kom qera të shkime. Ishte këpuca më të ti kom qyjë general. Valoj, vishme ti gjinu. Me rrëf të akum qukon me këpuca. Njerë në galu, mi ke morë. Me rrëf të akum qukon. Jo, i pas ka pjamë. Mija mi vjen njera korupcijan. Valoj, pas ke bo sponsor shumë ti. Se i pas ke matë mija. Që e shikus të ndërëuar? A je sigur? Milion për qenë. Je dijek edhe atëherë dhe apet ki mu dijek, unë për të thamë. Jo, valoj, që si rani... Që rrypin edhe këpuca? U djegi. Që me në, ku dalim, kam zemë... Ja, ja, hec për mene, që për a kuft, më së mduj mazane, më së mduj ta mazane. Jo, jo. So e ki bli, më zinë drup, ka zëmë drejt. Va, lajnë, për të kalzoj, vish një sen, është një genqi, nuk o sponsor, se tash jo i një mësuju emisionit, e ka një lokal në qendrë të Prishtines. Lije, ma shtrejt kë kanë duat, një që më së mërë. Edhe, po të siguraj që nuk ushtojnë mi të dhe. So? Të dhe, në maksimë. Ako që dikë flesht, da? Po shi? Dhe të ore ka blesa, dhe. Ja, mu më ka unë foli, sponsori. Njëra të rritë. A, ti e të menu mas emisionit. Je ka folë shumë, po. Ti e të menu mas emisionit, më të imot. Nuk të këthej. E da, sonë s'ti këthej. Oke, vishë thash, apë të më zirë. A i ndrujmë? U kry. Falë ndirë shumë. Maroj kjo punë. Pëndu ishet kam me këtë mi edhe për që thë, për sa e të vishë dishka të lypi. Kështu më prusë po më bjebile për të lypi onë. Në pa ditë që viti kësha pru dhe matë mirë. Se në zhita, po me e vitë onën. Hajde, kur për e bojnë në misionin tjetër. Në skim. Po këthemi te, a? Këpu ca është një sen që njerë e matë për qefi. Ja, për me për të rikanë mirë. Se në zhita. Pasha zhutin për të rikanë mirë. Për sonë të në Qërë, general, unë e kam dirin që i monë thikë puca të një deputit. Ndështëta unë e përdo këna ma marakli, se i ku majtë pastrume. Ja, ma marakli, po e, po veç, qërë. Kjo ka zënë qëfar gjendje o publikë në Kosovë. Qërë, në përnojsh të hitë. A pe Ungari e rrë dhe? Në për Ungari të e rrë dhe këto qërë. E vërtet është që publikë nuk o mirë.